kriza e përhapjes së mëkateve dhe kriza e shkeljes së kufive të Allahut Azza wa Jall, padyshim se në shekullin tonë përbën një krizë reale për njerëzimin. Dhe padyshim si pasojë e kësaj krize pastaj kanë ardhur kriza të tjera të shumta. Duke qenë ky realitet kështu, fatkeqësisht shumica e njerëzve nuk e lexojnë situatën në këtë mënyrë. Dhe nuk e lexojnë këtë realitet në këtë mënyrë. Por neve padyshim nuk na interesojnë leximet e të tjerëve e as analizat e të tjerëve, por na intereson ajo që na ka mësuar Allahu xhallahu ala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Njeriu i cili i ekspozohet një rreziku të caktuar në jetën e përditshme, i ekspozohet rrezikut për jetë, i ekspozohet rrezikut për shëndet, i ekspozohet rrezikut për humbjen e pasurisë, e çka do qoftë. Në momentin kur i ekspozohet këtij rreziku, automatikisht me automatizëm i aktivizohen shumë kuptime të domosdoshme, të cilat i ndihmojnë me lejen e Allahut Azza wa Jall të shpëton këtij rreziku. Prandaj tash në këtë moment a cilët në kokë rreziku i rrymës, jo, s'ka ranë men bile, mos me përmane s'kishtë ranë men rreziku i rrymës. Mirë për momentin kur gjendesh para rrymës, të aktivizohet me automatizëm, pa dashti, do të thotë se ka mundësi me të mytë, ka mundësi me të lënë të paralizuar, ka mundësi me të verbu, ka mundësi me dhjetra kuptime aktivizohen me automatizëm të cilat spengojnë me e prejkë rrymën edhe me e rreziku vetën tonë. Kështu ndodh edhe me rreziqet e tjera ato. Përveç se me mëkatet. Do të thotë aq është gafleti i madh dhe aq është, do të thotë, insistim i vazhdueshëm i shejtanit na bën harrestar, saqë njeriu në momentet e caktuara kur gjendet para mëkatit, do të rrallë dikujt i aktivizohen të gjitha kuptime që alarmojnë për rrezikun eventual. Për këtë arsye sa më tepër e mbushim vetëm me këto kuptime që alarmojnë për rrezikun eventual, që ka mundësi të na shkakton gjëra të caktuar, aq më të kujdesshëm dhe aq më të ruajtur jemi. Personte i kam zgjedh disa prej kuptimeve të rëndësishme që kanë qarkulluar në kohën e të parëve tanë, që janë shëmbëltyra jonë. Çfarë kuptime kanë qarkullu të dikush nga të parët tanë që i ka bërë të jenë shëmbëltyrë, që i ka bërë të largohen nga mëkatet, e që fatkeqësisht tash këto kuptime në shumicën e rasteve tek shumica jo nuk aktivizohen. Andaj çfarë kuptime kanë qarkullu të të parët tanë që i kanë penguar mos të bëjnë mëkate, ose së paku t'i kenë të numëruara këto mëkate. Paramendo kur ndëkush për ty në thëtë, këtë sprovë që më ka godit, është për një mëkat që komu para 20 viteve. Ose, si kur që thët një për tyne, i kam numëruar mëkatet e mija dhe më kanë datë afërsisht 40. Dhe për çdo mëkat për tyne, ku më thonë stakfirullah më shumë se 100.000 herë. I dhe kësë ka qenë tek ashtot, për shkak se kanë jetu në atë kohë, ose për shkak se kanë jetu në atë vend të Arabisë, ose për shkak, s'ka qenë për këtë arsye. Por tërë kjo, sikur se kemi cekë në vazhdimësi, ka qenë për shkak të disa kuptimeve që ata i kanë rënjosur në zemrën e tyre. Dhe në momentin kur ka dashur me prek gjunahin, është aktivizuar këtë arsenal i kuptimeve, mua ashtu sikur që aktivizohen të na kuptimet e rrezikut nga rryma. Për çdo gjuna që kemi, pavarësisht këto gjunahe a kanë të bëjnë me ato gjunahet e zemrës që janë më të rrezikshme dhe më të këqijat, apo kanë të bëjnë me gjunahet e gjuhës apo të gjymtyrëve në përgjithësi. Jo, gjithë në mëkatar. Mi po dikush e bën këtë mënyrë e dikush e bën në atë mënyrë. Andaj edhe këtu kuptimin na përfshin ne vetë të gjithëve ato. Kuptimi i parë që ka qarkulluar në mesin e të parëve tanë kur është biseduar, kur është trajtuar tema e mëkateve është se ata e kanë konsideruar, ndëgjën e këtë me vëmendje vëllezër, ata e kanë konsideruar se mënyra më e shpejtë për shkputin e raporteve mes robit edhe Allahut është mëkati. Sapata më e mrehtë që shkput këto raporte dhe i prem këto raporte është gjunahet.
Prandaj nga dëshira që t'jenë të lidhur me Allahun Azza wa Jall, nga dëshira që mos të humbin ata, pa të cilë nuk kanë mundësi të jetojnë, që nevoja për të është qëndësore tek ne, kënë nevojë dhe kënë djenë dhe këtë dëshirë për të jenë lidhur me Allahun Xhallahu Ala i ka penguar me lejen e Allahut Xhallahu Ala nga rama në mëkate. Hasan al-Basri rahimahullah ka thonë: o biri i Ademit, o njeri, o te e one, ka thonë, e ka kundërshtuar Musa alayhi salam Khidrin 3 herë atë. 3 herë e ka prish. Edhe i ka thonë Khidri: hadha firaku bejni wa bejnik. Kjo është ndarja mes me e mes teje. 3 herë e ka kundërshtuar Musa Khidrin. Edhe i ka thonë: këtu po daham ti. S'muj me ecë me ty, ti s'po më ngan. Ndërsa thot Hasan al-Basri: a nuk ke frikë ti që ditë për ditë me 10 herë kundërshton Allahun Xhallahu Ala, mos për një moment për thot hadha firaku bejni wa bejnik. Andaj në qofë se për një kryes që dash e që ke pas përfitim për ti, sa një është keq, atëre paramendoje me thonë Allahu Xhallahu Ala hadha firaku bejni wa bejnik. Këtu përdahëm në të jaftë. Tash mos se ki atë privilegj të thirjes dhe të lutjes për shkak të kundërshtimit të vazhdueshëm ato. Prandaj gjitha këto kënaqësi që kemi të adhurimeve të Allahut Azza wa Jall, të namazit, të agjërimit, e kështu me radhë, i rrezikon mëkati ato. Prandaj mos e provokon këtë lidhje dhe mos u ndi i sigurt. Për këtë arsye kam pyet Ummi Salama radhiyallahu ta'ala anha, me cilën lutje më tepër mi lutje i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Çka më shumë të lut ka Allahu Xhallahu Ala? Ka thonë Ummi Salama, më tepër me kam dëgjuar pejgamberin sa som duke thonë: ja muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. O ti që i rrotullon zemrat, që i përjashton këtu zemra nga shërbimi, ruaj zemrën tënde dhe mbaj zemrën tënde në tërsin e adhuruesve që ty të adhurojnë ato. Thabbit qalbi ala dinik, ma forcon zemrën time në fen tonë, mos më qit përjashtë ato. Andaj përjashtimi nga ky kopsht i adhurimit dhe shkputja këtyre raporteve të lidhjes me Allahun Xhallahu Ala nuk e rrezikon kur shkafi, se rrezikon as mosha, e as pozita, nuk e rrezikon as pasuria, as varfria, e as shëndetja, as sëmundja, kur mësuni do të thotë i rrezikum. Se kimu shkput me Allahun Xhallahu Ala në këto raste. Vetëm në rast ndihu i rrezikum se kimu shkput nga Allahu Xhallahu Ala në kohën dhe në momentin kur bën gjunaf. Prandaj kjo është ajo që besimtari e marr. Në momentin kur të zgjat dorën ose syrin, çfarë do gjymtyrë që e zgjat për bën mëkat, automatikisht aktivizohet kjo kuptim apo ky rregull. Një zgjatje më kushton me shkputje, s'ja vlen ato. Prandaj sa të ndish kënaqësinë e adhurimit, aktivizoje frikën për mos më rënë gjuna, apo kënaqesh duke u fal, apo kënaqesh pse je musliman. E po di se këtë kënaqësi, rahatje, i sigurtje e rrezikon vetëm mëkatin ndaj Allahut Azza wa Jalla. Me këtë kuptim kanë jetuar ata përpara. Prandaj kur dikush i aktivizon këto kuptime, në momentin kur i paraqitet rrezikut, kur i kanoset rreziku i ramës në mëkat, padyshim se me lejen e Allahut Azza wa Jalla do të jetë një frenim i mjaftueshëm për ta penguar çdo kontenut që mos bën mëkat.